Këto janë të vërtetat. Burimi, Partia Demokratike. U knaqet, ë? Jo, jo. Ej. Agjencia e prokurimit publik. Shiko si qeshin. Afroje, afroje pak. Afroje, jo si shta regjia e në fundit, kur thash afroje e largove. Afroje pak, zotë një ndëruar. Shiko si u zgërdi, kujtuan se ishin. E hëngrë, kujtuan se ishte pëndoja, me vërte. APP, Agjencia Prokurimit Publik. A? Do qeshni tani? Do qeshni? Ja, ku e ke. Shifrat tuaja. Që ti si lexon, se ti lexon me shifra tjera, sigurisht. Që ti interesojnë ty këto?